Paraditën e sotme, punojës të përmbarimit kanë prishur tender në një biznesi në zonën e Ishkënetës në Durrës. Ka qenë Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit në Durrës i cili ka ekzekutuar vendimin për prishjen e objektit paraditën e kësaj marte, duke cilësuar të palishëm. Sipas pronarës së biznesit, detyrimi i saj ndaj ligjit është pagesa e gjobës administrative të cilën e ka paguar. Vjen policia na kap dorëtim pa leje. Gjob vitemi me 500.000 lekë, duke pas parasysh që ne jemi kundravajtje të ligjit dhe jo në vepër penale, pasi tenda e lavazhit është tende lëvizshme dhe nuk përbohet e pjesa e ndërtimit të pa lejushme. Gjoba është paguar brenda ditës 500.000 lekë dhe në gjob e kam të cilësuar gjob administrative, kundravajtje të ligjit dhe më kap ligji vetëm për gjobitja. Është ligji që unë o duhet të prish në mënyrë vullnetare pjesën që unë kam bërë shtesë o që unë kam bërë vepër të palishme, duhet të prish në mënyrë vullnetare o duhet të paguaj gjobën. Ajo tha gjithashtu se ka trokitur në shumë dyer për të gjetur të drejtën e saj, duke ngritur dyshime se në këtë mes mund të ketë edhe inate personale. Kam qenë në zyrën e Dorian Memës, kam qenë dje, kam qenë sot dhe më ka thënë mënyra se si ti më flet, unë për inat do vitë të aprish sepse ti më vjen më bën fam presioni. Dorian Mema më ka përmendur dhe shpinë dhe i kam thënë unë dosjen e kam prokuri dhe nga prokuria kalon gjykat, merr një vendim nga gjykati ti ai që zbaton urdhrin. Duke pas parasysh që dosja në prokuri është pezulluar nga prokurori X prokuror, atëherë është kaluar çështja vetëm te IKMT-ja. Te IKMT-ja ka të drejtë të veprojë dhe të japë urdhat, por në bazë të ligjit, jo në shkelje të ligjit. Ndërsa afadroma i MT-s përfundoi prishjen e objektit, pronarja theksoi se këtë çështje do ta çonte në gjykat. Pres shkresën nga prokurori për dosjen e lavazhit që kam të pezulluar në prokuri, ankim në gjykat dhe kam të drejtë të ankohem dhe do e hedh në gjyq.